Qa menimi ki ti me për OnlyFans? Ose OnlyFans? spje, spjegoja për ata që se din. Unë, a? Qa po vetë mërë më për OnlyFans, unë veç për një që ka këshyrë në këse, aty dush me pagu, lo, aty janë pa Dhe pare. po në po të veti çfarë menimi ki për çto? Aha, o shumë lehtë me, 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 me mrrit e pare. 40.000 euro në mujt i Po bojnë. more, o shumë lehtë me mrrit e pare. jo. Aty njerëz lojnë paret mëdhaja që mi qu qaj personi e, foto ose video ose live me kamera. Tani në varet sa pagun, qaq bën për ty qaj personi. Ama apet kejt je në botë virtuale. Po me... Ja ka thy biqa, po të kallzoj. Be, qëre mam. Ja, ja. Okej, okej, po ja ka thy në roj, po, fakt Ja është. ka thy se s'don hiç me shku në para si agjencia të porno. Që ato që kanë OnlyFans, Po. nuk kanë video A pa më para pare. mendoj tash ata që kanë bua si video mu kthyn kneja pet. A, jo, jo, ashtu jo. A ma di që ka dhe si fetishit kombe be man? Ko, ko, që po bëjshim po. Edhe ti mund me bo. Me, me koma? Po mëre ka dhe, Kom të mija? po ka dhe delgeja që ti këshyrin kom. Ka dhe femna që jopin pare me ti këshyr kom. Për me kjo. Po, po.